Nessuna gazeta in Kosovo sed mund regjani. Si po kontrollon non toka pozite opozit përmes bizneseve korruptive shumë milionshe. Kush i dirigjon e financion partit kosovare? A u shëndërrua PDK-ja në një parti që bën hajni industriale? Çfarë po ndodh me LDK-n? Si u kap edhe lëvizja vetvendosje nga korrupsioni dhe krimi organizuar? Sa është realizuar programi ekonomik i qeverisë Mustafa? Si dhe pse u dorëzuan institucionet e shtetit para mafio oligarkëve devolli? Deri kur do të lejohet kudëlishëm monopoli për homologim që përshpat qytetarët me 10 miliona euro. Si të shtuan investime shumë milionshe në drejtësin kosovare? Kush përmban peg ligjin e vetingut dhe ligjin antimafia? Njësër dhe shtoj sa për të rinë OK Teens. Lexojnë të vërtetën e gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përdiqmën Kosova Sër.